Sigurisht e shuplaka e kryetarit të PSD-s e ka bërë efektin e vet në ndikimin e qeverisë Kurti për tu zbrapsur nga tarifat e përcaktuara. Unë mendoj që jo vetëm ky numër masiv i kanë marrë, i ke pa, zoti Sadiku, mendoj këto fotografit ose i marë kështu ose i merë ashtu. Ka pasur njerës që kanë dalë dhe kryesisht edhe nga fotun jam parë pra në moshë. Po, dhe asi që jam ka marë shpjenë sa milion shtaku që kanë bo këta e kjo. Pa, kjo këti minë regullë tu. Po. Ku gjo për protestën. Shumë bukur. Protestat janë me sharmin demokracisë edhe këti minë regullë. Po sa që ishë kur merë zoti Buzhala pjesën to, këto protesta marrin shumë domethënie të shtuar në kundërshtimin socio-kulturor të Republikës. Të preken nga një vendim mizëror. Respekt për qytetarët e Republikës, nuk ka Republikë pa qytetar. Zoti Sadiku. Ama çka po bën ti është jetu provu me kriminalizu protestën. Dhe po ti do të dosh me kriminalizu protestën. Po, edhe prandaj duke provuar ta kriminalizoj protestën, unë mendoj se protesta nuk është e kriminalizuar në vetvetiu, është... Sa objekte e ndëmtu? Sa njerëz janë lëndu për asoj proteste? Asnjë. Kallëzëm. Çka më tregu, zoti? Jo, unë të pyta. Do më thonë, ti për zgjedhshë njerëzit kush duhet me dalë, kush s'duhet, a? Qysh është muhabeti? Jo, ty po ta merr mendja, unë besoj që... Jo, ti tha. Unë e thesh dhe ty po ta rraplon mendja që thash. Unë nuk e patë në atë që zbanë të në protesta. Pa ndër, jo, ti po ndërhynë, nuk po ndëgjan. Me ndëgju e kupton që ndaljan e protesta si e til është drejt qytetare, që shetin dhe ti edhe unë e përkraj. Përse cilë? Vetë kam dalë. Përse cilën, apo? Vetë kam dalë, zoti. Shumë mirë ke bo. Atër kur ke qenë ti pinjoll i zotit Kurti. Kjo është e parëndësishme? Shumë rëndësishme, ti e me ndonësit e tjilë. Parëndësishme. Po rrugës në ashtalo për juve e parëndësishme. Për mu është vazhdon të jenë rëndësishme. Qëka jetu thonë, së po të kuptoj? Qëka po dënë me thonë atë punë, pinjoll? Qëka e thash? Qëfar kuptimi ka pinjoll? Adin qëka o pinjoll? Në kuptimin e... Pinjoll është trashëgëmia e lidhës gjokut. Qëfar kuptimi ka me diskutimin këtu kjo puna e pinjollit? Atëherë heke pinjollin. Atëherë kujdes me shprejhet se na fjalltin dëgjojmë, jo qëka të kitin kry. Nuk jeti përcaktu si aso e shka thamon, zoti Hyseni. Ki terminologjinë e gabume, kur ma adreson mu në ragoj. Unë adresova për protestën dhe pytjen që ma bëri kjo, jo ju. Nuk i vazhdo. Atër, me falë, zoti Sadiku, edhe me falë, zoti Hyseni, jo pinjoll, por si trashëgimtar i socialdemokracisë dhe drejtës për të protestuar kundrejt një, unë e kam thonë maherët, kjo qeveri e zotit Kurti është dashtë kujdeset që nga shtatori, si krej qeveri tjera, gjete kujdeshme të bëjnë një planifikim të duhur qka duhet me bo. Po në qovë se këta zotit këtu, jo vetëm në rendin e parë, për ata tjertë, edhe mund të kemë dyshimet e mija. Se që ka mund të prishë rendi parë, zotë i gashë? Po qohët Berat Buzhala, qohët Berdan Bliqaj, qohën këto zonjat këtu, edhe i zotnija atje që ja ka moraj tjetëri shpinë, edhe se dim pëse po dalin, e këta na i shitin, kretë zotnit na i japin si me thënë, kundërshtim të taksave dhe të ngritjes energjisë. Të gjithë kanë pas deklarime kundër rritjes së energjisë elektrike. Të gjithë këta që kanë dalë. Kjo është deklarim. Ti jetu... Po kjo këtu nuk është shoqëri civile. Ajo protesta e me hershme. Po kush ka thonë shoqëri civile? Ajo protesta e me hershme. Ti organizatori. Ajo protesta e me hershme para dy ditë. Ajo dhe mund të ketë kuptim. Sepse qohët në të drejtën qytetare kundërshtim me rritjen e rrymës edhe pagesës. Këtu, këta janë parti politike. Edhe? Edhe këtu e ki besimin. Këta ku mërë këtu edhe në riklat, që umdolin në rëndë të parë, këta besim s'kan, e kam vërtetu edhe qvërtetu moti e saherë që nuk është përmi u zonë besë.